7:40 minuta është ora eksakte në këtë moment, jeni duke ndjekur ABC e mëngjesit, programin i cili ju shoqëron çdo ditë nga hëna në të premte, nga ora 7 deri në orën 11. Siç ju tham pak më përpara me Siborën dhe me vajzat, tani do ndalemi tek historitë të cilat ne i sjellim çdo ditë në vëmendjen tuaj. Të gjithë po të bëj një parantezë, pra po bëj një përmbledhje të asaj çfarë tham. Të gjithë kanë përshtypjen unë mbajnë mend historinë e dy vëllezërve shqiptarë të cilët kur plasi pandemia, kur plasi virusi në Itali, ngelën brenda një hoteli ku ishin të vendosur shumë persona të moshës së tretdhata, nuk guruan të ndihmonin. Që aso kohë kanë kaluar 7 muaj, ishte premtuar që Alberit, djalit i cili me thënë të drejtën atë zonë tashmë quhet si hero, do t'i jepej e drejta për qendrën. Hero dhe ëngjël. Edhe ëngjël, madje ke shumë të drejtë, edhe ëngjël, se në fakt ashtu është për shumë prej atyre që i kanë ndihmuar. Ndërkohë ka qenë mediat italiane, të cilat e kanë rikthyer edhe një herë në vëmendje këtë ngjarje. E kanë kthyer edhe një herë në vëmendje, le ta quajmë ato çfarë ai nuk ka marrë dhe që duhet ishte marrë. Çfarë duhet ishte bërë, më thënë. Çfarë duhet ishte bërë? Gjithsej kohë për të. Dhe në fakt ka qenë kamarier në këtë hotel Alberi dhe me sa kemi parë dhe nga ato që kanë përcjellë mediat italiane, Alberit edhe sot e kësaj dite, një detaj shumë interesant, i shkruajnë të moshuarit që kanë qenë të karantinuar aty, i shkruajnë dhe i tregojnë mirënjohjen edhe pas gjithë kësaj kohe dhe se si ai në një farë mënyrë u ka shpëtuar dhe jetën, se duke i shërbyer, duke i qëndruar afër, ka rrezikuar dhe jetën e vet. Është një histori fantastike, po pse nuk është bërë diçka për Alberin nga autoritetet përkatëse? Pikpyetje të mëdha, ndërkohë që ne kemi Alberin në lidhje direkte, tashmë Alber Baca, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mirëmëngjes Alber. Mirëmëngjesi. Alber, si ndihesh? Ndihesh sadopak hero? Siç edhe të përshkruajnë, edhe të konsiderojnë tashmë mediat italiane në Itali dhe jo vetëm, se nuk je tashmë heroi vetëm atyre të moshuarve, cilve ju ke shërbyer në hotel, por një shembull shumë i mirë për të gjithë të tjerët që din tashmë historinë tënde. Ma, unë e kam thënë në çdo intervistë që unë është që ndjehem hero, kam desh edhe e kam bërë atë gjë. Pa menduar në fillim jetën time, kam menduar ato të tjerëve, e kam ndeshur dhe e kam ndihmuar aty në hotel, mund të ishën në çdo vend edhe do kem qenë gati të nisja për çdo vend për të ndihmuar të gjitha që kam pas nevoj. Alber, më thuaj të vërtetën, a ka ndryshuar jeta jote pas daljes nga karantina? Absolutisht, jo, jeta ime është e njëjtë si që ka qenë për herë, kemi nejtur për rreth 3 muaj mbyllur, të gjithë të mbyllur që nuk mund punoshim, por unë jetën time kam vazhduar tek kryqi i barku, unë vazhdoj të jem vullnetar dhe të ndihmoj persona. Tani, Alber, ty të është premtuar në shtetësia italiane, apo jo? Po, me datën 28 shkurt, presidenti i regionës Liguria më premtoi që do bëjë çmunden të më jepte qitadinancën italiane. Ajo nuk, për momentin nuk ka ardhur deri tani, sepse... Ti besoj je interesuar për gjitha procedurat dhe se çfarë ka ngecur, ku ka ngecur puna. Çfarë të është thënë deri në këtë moment, e cila ka qenë përgjigje autoriteteve përkatëse? Në këtë moment, kena kanë qenë të gjithë me mbas problemit të virusit, mbas edhe zgjedhjeve që kanë qenë para rreth një jave. E tani është si kërkesë, është depozituar në Ministrinë e Brendshme, tani shpresojmë rreth 2 javë të marrim ndonjë përgjigje. Unë... Sepse... Po... Sepse në qoftë se do me japin qitadinancën, do me japin për meriti speciali. Dhe në fakt e meriton, po unë jam kurioze, më thënë, një djalë në moshë kaq të re, ti je vullnetarisht pjesë e kryshit të bardhë në Itali, por ke fituar dhe dyherë medaljen e artë nga kryshi i bardhë, në fakt duke bërë dhe i pari shtetasi huaj në këtë krahin që fiton këtë titull? Këtu ku jetoj una, kryqi barë është nga rjetë 7 vjet që është i funduar. Në 2015
kam arritur të jem I pari për orët dhe turnet që unë bëj të arrit të marrë medalja Floriri. E në 2020 në këtë vit është hera dytë që unë marrë medalja Floriri plus edhe vllai që bashkë me mua vullnetar aty. Për orët edhe turnet që ne bëjmë në Kryqin e Bardhë. Me që përmendë vllain se doja të pyesja në fakt çfarë bën edhe vllai, me sa duket ka të njëjtën rrugë me ty. Shiko, unë e thashë edhe në fillim të kësaj interviste, Albert, që ne kemi vendosur ta rikthejmë në vëmendje historinë tënde, sepse mediat italiane e kanë kthyer në vëmendje shumë. Për shembull, La Stampa, Rai Uno, me anë të edicioneve të lajmeve, e kanë kthyer në vëmendje historinë tënde. Por, pyetja që ndron këtu, nëse ti realisht pas gjithë këtyre kohëve, pas premtimit që është bërë, dhe pas I ke pritur 7 muaj dhe s'është bërë asgjë, a ndihesh I lënë pas dore nga shteti italian? Ose më saktë I zhgënjur nga ajo se çfarë të premtua dhe tani nuk është bërë asgjë? Ajo është normale, thjesht sepse në qoftë se jepet një premtim është mirë ta marrësh. Unë e kam thënë dhe nuk e kam problem, unë nuk e kam bërë për të arritë marrë qytetinasën italiane, sepse... Ka vetëm një shkëputje të shkurtër. Ne jemi duke parë në fakt edhe nga TG1 kronika që është përgatitur enkas për Alberin në ambientet e hotelit ku ai ka qëndruar gjatë. Nëse na dëgjon sërish Alberi edhe mund të ndryhë. Po. E dëgjoj. Se kishte një shkëputje të vogël me sa duket. Po thoje? Po thoja që nuk e kam bërë për të arritë projektin për të marrë qytetinasën, sepse edhe si kur ne ta e gjinoshim një gjë të tillë, nuk do të arrishim deri këtu. Unë kam fillu të një më direkt personat pa menduar si gjë. Kjo ka lindur e gjitha nga një artikull që doli ke La Stampa, edhe të një mbrapa ndoli një artikull prapë ke La Stampa, I cili e pa një avokat nga Alba di në Piemonte, I cili është një avokat internacional, edhe ai ka bërë promotore, ka bërë kërkesën, e direkte ka depozituar në Ministrinë e Brendshme. Mbasi doli dhe artikulli u publikua për rreth 2 europarlamentar më kanë kontaktuar për të marrë këtë kërkesën e avokatit dhe të flasë në parlament. Edhe pse është depozituar në Ministrinë e Brendshme. Okay. Do më thënë është çështje kohë me pak fjalë, pa, që ti të kesh një sinjal pozitiv. Tani, pa, Albert, pa, ne pam edhe nga kronika në fakt, ty besoj të shkruaj në ende persona që ke qëndruar me ta në hotel. Çfarë të thonë, përveç shprejes e mirë njohjes, ndoshta besojnë banë kontakte me një pjesë për tyre, apo ndoshta në njëri për tyre të kanë dimuar edhe financiarisht? Jo, nuk, edhe si kur të ketë ndashur ato të në nivoshim financiarisht, nuk kam ndeshur asë njëherë. Mua më mjafton edhe një falenderim nga këto persona, unë jam shumë I knaqë. Ajo që më mbush mua zemrën është edhe vetëm thjesht një falenderim nga këto persona. Unë kam kontakte për thuajse me të në shumicën e personave, këtyre personave, e disa persona nga këto që kanë qenë në hotel, por tropo nuk janë më, sepse kanë ndorruar jetë. Edhe këto janë gjona që mua personalisht më kam ngelur shumë mendim nga këto person, kur mendoj që je duke fol me një person, duke qeshur, duke shu, mbas rreth 7 muaj kanë kaluar, kemi marrë vesh që nuk jetojnë më, kjo është gjë shumë prekse. Shumë e trisht. Kam edhe një pyetje tjetër, sepse në deklarata që ke bërë, në intervista që ke bërë, etj., ke thënë që do të bësh pjesë e karabinjereve, apo e policisë, që t'japësh ndihmën tënde në komunitet. Tani me thënë të drejtën për imazhin që shqiptarët kanë krijuar nëpër botë, edhe në Itali, kjo preferenca për karabinjere, për policë, është pak e veçantë. Më thuaj pse? Që në fëmiri ka qenë një, për mua një ëndër të fuqa ke policia, nga ajo që në, unë jam për rreth
9 vjet që jetoj në Itali, e dua të vazhdoj këtu karrierën tim, ëndrën time të futem në okay, karabinjerët, okay, policia, nuk është problem. Në qoftë se do të isha në Shqipëri, do të kisha vazhduar në Shqipëri e shkollën e policisë. Po, ajo është një ëndër e ime që në fëmijëri. Albert, unë e shoh edhe nga theksi mënyra se si ti e artikulon gjuhën italiane, duke që jeton prej vitesh atje dhe sa po thej që ke 9 vite që jeton në Itali. Si funksionon në një situatë normale, a nuk mund ta merrje në shtetësinë italiane? Në shtetësinë italiane unë do bëj kërkesën, në qoftë se nuk marr në shtetësinë për meriti speciale siç u ka premtuar. Në mars të 2021 që më bëj rreth 10 vjet në Itali me resident, që kështu mund ta bëj kërkesën vet për qitadinancën italiane. Në fakt do të është e çuditshme të mos japin pasaportën. Nëse mban mend historinë atij djalit në Paris që shpëtoi një fëmi që desh u rëzua dhe presidenti me një herë ja dha në shtetësin franceze, do më thonë, do ishte një gjë çuditshme shumë nëse ata nuk do të jepnin pasaportën ty për gjitha ato meritat speciale që ti ke bërë, për ndimesën e madhe që ti ke bërë, dhe me thënë të drejtën lajmi yt është edhe ndërkombëtar në kuptimin që kudo që të googullosh del informacioni që ti ke ndihmuar bashkë me vllajin tënd, sepse atëherë edhe ishte shumë e çuditshme që dikush të mos friksoj nga pandemia, se sot është ndryshe për shembull, ëh. Sot jemi pak më jemi disi më të mësuar, por atëherë ishte një frikë e madhe. Në fillim ka qenë orë, sepse hoteli ku u ndodhi këtu, ku unë punoj, është hoteli parë në Itali. Nuk është që mbyllën një qytet, mbyllën një lagje. Hoteli parë në është më i madhi. Është më... hoteli parë që ka ndodhur një rast me që ka pas brenda aty është konstatuar koronavirus, edhe na kanë mbyllur të gjithë brenda në hotel në të karantinuar. Sepse të jetë një lagje, një qytet i mbyllur, është gjë tjetër, sepse çdo kush është në përshpjet e veta. Është gjë tjetër kur të mbyllësh një hotel edhe të gjithë persona duke qenë që janë në përshpjet e veta, janë të mbyllur në një vend të huaj, si të thosh. Që nuk din, nuk se në fillim nuk din të nuk kupton të asë gjëse që pëndohet, që së pëndohet, kur të ikshin, kur të ikshin. Po familjarë të tu, si e kam përjetuar faktin që ti je ke qenë i detyruar që të karantinohesh në hotelin ku punoje bashkë me persona që kanë qenë brenda? Kush më fal? Familjarët, familja jote. Familjarët, gjëra pa që më kanë thënë trejqet, mos të friksohen, duhet të kemë durim sepse edhe këtë duhet të kalojmë. Më kam thënë edhe në qoftë se është nevoja për të ndihmuar të tjerët, mos u tërheqë si janë mbrapa, sepse unë e thash prindërve të mi, atë dhe gjëje, edhe ato më kam thënë ti e di vetë, në qoftë se është nevoja për të dhënë ndihmë, mos u tërheqë mbrapa. Pas ke pasur edhe mbështetjen totale të familjes për çdo zgjedhje që ti do bëje? Ajo është normale, ajo është edhe shumë, në qoftë se kam arritur dhe këtu ku jam, ajo është edhe një falënderim për prindërit e mi që më kanë sjellë këtu ku jam tani. Kam bërë shumë sakrifica në jetë për të ardhur pas këtu në Itali edhe të rrim në Itali. Atë në jetën e tyre kam bërë shumë sakrifica. Në Shqipëri, kur do na vizitosh? Në Shqipëri me kismet kisha qef të vija këtë vit. Nuk e di akoma a mund vija po jo, po në me siguri vitin tjetër do vi. Në qoftë me i vetë mundësia mund të vi edhe këtë vit. Je më se i mirë pritur, madje edhe në studion e ABC-së së mëngjesit, Albert. Ne të falenderojmë shumë për këtë intervistë drejt për drejt. Djemë si ti duen vendit, si me thënë. Ne jemi shumë krenarë që edhe në shtetet të ndryshme të botës, ka të rinë shqiptarë që janë kaq pozitiv dhe që janë kaq shembull i mirë për të ndjekur. Kështu që faleminderit. Të falenderojmë shumë, Albert. Faleminderit nga ana juaj. Edhe le të shpresojmë që do kesh lajme të mira për sa i përket nën shtetësisë. Të mos presë është të mbushet 10 vite, po ta përshpetojmë një qik procesin. A shumë kam thonë, unë se kam problem, unë jetën time vazhde për paci që kam vazhduar dhe tani, unë jam këthyrë në punë, ku kam paspunuar në hotel,
Tani shumë shpejt hoteli do mbyllet, edhe do jemi me pushime. Rrogën ta kanë ngritur tash në hotel? Ja, ja, rroga po njësoj, është nuk është problem. Po njësoj. Rëci ka të kemi shëndetin, për lejka nuk është problem. A të thuaj. Të falemderoj shumë. Të përshëndezim. Mirë pafshim. Mirë pafshim, gjithë mirë, falemderit. Okay. Histori shumë të bukur ashtu. Shumë e bukur. Pse e ke këtë merakun për të pyetur për rrogën ti? Po tash se ja vlen, domethënë në shtetësim po e vonojmë, po tash te hoteli po te një hotel. Se pyetëm i martuar i vejuar si ishte? Duke i vogël në moshë, duke i shumë edhe bravo që çuna kaq të rinj, ka dhe për shumë vite është në Itali. E kam mësuar një çik me këtë, me të ndjenjën e të punuarit, e punëve vullnetare. Unë e kam ndjekur historinë e tij dhe historia e tij ka qenë fantastike, vërtet domethënë edhe në Itali ka bërë shumë përshtypje. Fakti që dy djem edhe me të vllajin pra praktikisht rrinin ato hoteli i cili ka qenë hoteli i parë që është karantinuar aty ku shpërtheu dhe ai është mbyllur i parë. Ti Albando e bëje? Nuk e di, është pyetje shumë varet nga rrethanat, varet nga situata, nuk e di, nuk di të jap një përgjigje domethënë. Dëshira mund të ishte për të ndihmuar, për të bërë. Po pastaj janë edhe stepjet e tjera. Realisht është një pikpyetje e madhe që Po mirë, sa ta gjesh përgjigjen e pikpyetjes ti, un them të shkojmë publicitet.